Kush është me babane, kush t'ka mërzit? Ikër për ishi fare. Oh, sa Po pjesë e di vetë, shkoj me di me kurvë dil preza të qiva rope aty. Ore, Aron, ku je? Qa u bëni? Për zotën qetësi o kushën. Si ju kam? Jetë na kanë thënë fori. Për zotën shumë mirë, së më kam një orë po një live me kënë, hajtë tash një me ju. Ju ke kjellë ju me njëve. O vlla, unë era mu kënaqsh me kalu muhabet. A kena një muhabet? Kush e ka, kush e ka grit? Se di qa me desh Pablo, jo, po dhe e qirot në pise gjejmë. Respekt nga boli me tresë. O bolo. Respekt nga I rujt zotë çuna. O, robe djali, ku i hemër shoku? Po Tamam, jam këtu. Qa bon? Ka më bolo. Heq për O, zotën. Fabio, vjeni, vjeni. O Fabio, Po, çfarë po, ke po. thënë Po mjesa, po që na, po që na thini se s'të vënë kollaj. Do haj shumë pi dafët brazer, pastaj Ja, pas ka marrë që kishin Aroni. Ha, Olsa, thu po pështën, pas ka kap gripi. Po e shiva morën, sikur hika atje në Andorra, ka vazhduar kohë e keqe. Në Andorra ke shku? Ha? Çne ke çka ke shku me bën në Andorra? Po hika në Andorra tu ku luti Shqipëria. bro. Ej, zot na ruj është. E kemi patriot Olsin. Ka s'kan marrë peng atje, se atje për zotin. Po qatë, po me marrë mu pek, po qatë ty punën në Aron, unë lek. Po, jo, i mi era duhen ata, po. Të lëshoj. Po se këta si një herës mi gjenë mu me vete. Po jo, po do të më çu, me çu shumë video. Ai që qatë e live është ai. Veç po t'i thosha hapni live-in t'i bëj një herë këtu t'ja zotë e këta. E, kisha, kisha, unë s'kisha qyta si lumi. Muajnë edhe një i muaj. Kisha lënë penge? Qa shpirt ziu jemër Aron. E, e, po aventurë, po, as adrenalini i muaj. Që adrenaline të hongër trua verë aty. E di pse bën atare. Se nuk është se unë se gjyshe do të të avionë. Po qante live i zotëria. Veç që e për shtet. Na? Edhe i tha pse se shanti babanë i tha. Se që jam I tha për jo. qef, kupton? për zot. Jam pajtullëshi. Edhe tani do lënë ne do them mashtrues, Bravo. po edhe nusën. Po se dje që që në pilla ti dhe nusës vetu. Po më bën, veç era mirë për shtet. Hajde, hajde. Me këta. Ti je, ti je, ti je bën për spital është, s'mo është mo. Mu i shiva arëpsa ne të cigare më ka për keq. Le like me burra, ama. A ke shok like me babali? Edhe? Atë lyken, kur të lyken. Shok Lyke. Ha, që po më thënë pyet babalin? Pse çka ka? O, që më boni, që më boni po i fto, për zot. A të shau? Ja, me familje së më shau shë së zotit, së së tjetër, së më da gja po. Pa i së murë për varikari me gjithë. Edhe do merresh është Jo, jo, së më të marrë, së më shau po. Në familje, jo, kështu së më da gja po, thëmë për zot. Koto, po, veç erdhi të mja nisi, ai e gangster tha ti po. E mësojnë shok, e mësojnë shok për ne. E mësojnë, ha? Po. Ja tash me ditë se më ka zënë se kush e ka mësu. Po më shante mu, se po më shante edhe mu, i thej Lykes ta qi familjen goj ty e kus më shon ty, thej, kështu. E more vesh i thej. Edhe kush më shon ty në mbrapa, ta shkërdhej rop në pill, Ja, familjen sa. rrac qima dhe mutit. Ja ke, o po, po. Ja. Se në gjova mua bet pa thini. Ella, Gjova mua bet pa thini. ta fala maja kur i dhe varikari. në rrë. O, Fabio, si të kam shok? Me gjithë po më shaj muti Lyke, të qifsha rracën ty, edhe kush ka mësu ty. E din vetë ata që të mësojnë ty. U i shkërdhefsha motrat në pill. Babalja pas ka nesh me të shimi sot. Jam mërzit me për Olsin, se është smur Olsi. Jo, orë, kam një javë, Fabio, super. Virus, a virus. Kam gjetë sa kohë. Me të kap kolla kështu ka që keq, o vaj kolla thatë. Mos u mërzit. Dile kërko falje të Lykës e robt e shtëpisë dhe shofe tu të nxjerrë emrat tu tash i gjithë. I së ti, jo. Si të lozin? Kaq po ju them, do dili me emra tash me emra të gjithë tu. A bona na dy qytetarët e ju dy katonarët bashkë? Kush janë dy gjithë qytetarët? Unë në fobi me qytetarët. Hajde të rrafin e dy fshatarët. No, ju të malus, po. Me qa kemi? Po luj boshën. E kena me kaj dëllim tokë, tek lojë. Kush humb? Rob, lëre se do do toka mallakas me vërtet ky, hajde të ndahet mo. ky. Tap, tap, njerëz, tap, tap. Ja, tek lojë me një dëllim tokë. E kam mësuar atare Pablo. Po e di më se ti për të kam po do. Po e si ti jo. Si po qef. S'ka gjë, po, për mu i vraf zot, ata bile sarknit, do të më shtyp ty. Tokë, tokë mallakasë ta japish ti. E kam ta ma kanë falë shokët atje. Ta më kanë falë në Vlorë, ta në Tepelen, ta në Tepelen atje Mallakastër. Në Fier prap, në Tetovë, më ka thënë një shok, në një ditë që Po mirë i thoja ti, na jep adresën i thoja ti të Pablo, s'ke gjë thë, ja të çaj. Kush është ai mo? I kalama ato që rrinë athin. Po, e tani vjen. Po jo, se është Pablo ty o burr. Kush është? Po Pablo ky Robion. Po e që të bëjnë Pablo para, me gjyt gifte po, me myt njerëz për ty po, aty që që do më o, na na fikso vëlla. Ma le një atë kushenjën tanë të rrinë atë vëlla. Zot na ruaj. Djali, pompa djali, mos u merr me njerëzit. Futi pompa. Pra kam kushenjë o vëlla atë Pablo në vëlla, kushenjë jam. Bëj pompa Respektoj babale, po jo tani, Rri mirë, majmun. jo tani më shku me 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 let për ty. Shtat veta. Kush është ai, o baba? Ha? Kush është ai? Kush o zemra? Ai që po thot ku dush në dhinë, që po bë? O, o djali, futi një 30 pompa për qetësim. Niko. Ore, do i futni shtat lule ju i ti madhin zot. Dhe më bajkajnë luleve. Jo duhen, duhen këto. Këto tonë, si gjuni ju tonë, qa kemi, kemi në i kuj me neva, Se më ngec interneti. jo. Ore nuk e shtuar. jo, pompa djali. Ore se është këtu në live o vëlla. Kush është ajo? Po e kalama burri dhe se po e di unë burri, që tjetër, e di që rrinë athin. Si e ka emrin? Po ike, o babali, po rrje, vllai, po tall, tall loqet me balenën, o babale, ç'pun ke ti, qa bën midhja, ti ke balenën në Në dorë, një kopila mirë me njerëzit në burgore, rini mirë. Pak respekt, o, o last kartë e mutit. Po bole disa legenda këtu që bëjnë se të mira ne janë dhe këtej të ofendojnë. Po varu lesh të burrit vetë. Të kap të shkun shtash ku të dush, në thuj ku je, thuj ku je. Mbylli lajmin, po bane. Qa? Mbylli lajmin, ku është? Por e nuk e di ku është, o zemër. Po qa thot? Por e se është tu në live dhe ku, në shok. Ku është? Po më ka po zirë ti. Iku në live, ishte në live këtu që parë, o. Ishte të komentu. Qa të që ishte në live? Po jo, më ishte të komentu, o burri dhe njëri që rri atje, rrin ai, mi tha rri me komentet e ka i, po ishte ishte Çuna, ja hajde qik në nga mu, kush e njefte, ku rri ky, qa vendi, ku qysh tek, cili ka ma që, hajde jep një qik informacion. Hajde se kemi shumë pa bërë aksion. Janë bën disa nërësirë. Janë bërë errësirë, eh? Po për zotin. Ky tipi, ky s'rritet pa aksionin. 5 milion një banore në Athinë. Bashkë Në Kostanome. Athinë që jam modën, e di në Athinë ju, është sa kam sa, Kusha? Athina do një orë mi dalë të vëmë të. Po A do baba, të jap një dy gjujca Po, për vete të këtu, do kuptoj, të marrë kam në thënë Itali. që këto, me këto që, me, që i futën për Vllazën. lajmin ti, u jep muhabet, Vllazën kanë më, shumë. Mos u zuro me atë që janë live, jo, re thotë. Po bë, dyqet Valla që se ke pa se besim. një tjetër. Po S'u zuro me atë që nuk isha zuro me atë që janë live, u zuro me atë tjetrin që po I komenton. bene Po jemi, gjujnë ata, po vetëm të majnë telefonin, po që puna se janë të rrapë, ta fejkin. Se për të sime Ti na vjen na. Katerina. Kur t'jenë të mrrapë, ta ta fikin, mos ta majnë mes. E fuet as ajo. Qa merë, valla me këta. I ke për fikës, ata i nga poshtë. Nuk u zura me atë që janë live, o vëlla, u zura me një pidh rob që po komentonte këtu, po thoshte mashtrus. E i thash i mos më çaj karin. Po në ai është adresë fake në është au. Jo mos është fake, se e njoh aty. Jo. E njeh, Po e njoh po vëlla se ka hyrë një live këtu të qajt për gruan, po thosha mos qaj o vëlla, ne ne se për qish grua me një tjetër dhe për qante. Ah, Gjeni tjetër. Ka jep zotit ajo, po, ndjeshëm. Ma që prek një se s'ja ka një ndjeshëm. Cun sensiv ajo. a do të vim ta qim gru mësoni. Po ja, po mos e vazhdo të qim gruan, s'ka ku të vej. Ka në i farë grue? Se di, a kanë çik me gruan në çunën. Pa, njeh, pa se njeh, po vlla, i kene i fotografi. Po gruan, gruan e vet nuk e njohun, ata e kam, Po, ata e gjej. shumë grune, jo, si të qim atë. Më i ngusht. S'po na del kohë me qi gratë tona. What the father. Do guri emër nga se s'kam pa fare. me. Bro, se i smu është ky Olsi, dhe vdesi ky Olsi. Nuk e ka 2029. O Fabi, unë i kam pagujt me gjitha këtu. Kam bo 400 vetë. Ju kanë bra Illuminati ju me gjithë pere që bëhet. E futet shejtanin Ju vetë vet në trup. O di i madhe, da, o zoti i madhe. Ju kam thënë se- Qa tipi je, zot. Dhe ta A bëjë le ti jetën se e 30 vjetë që ta qa të kështë bo. Jo, jam 25. Jo, tani s'jetë unë nalë, po le, pa le ti se 30 vjetë, ti qa të kështë bo. 25, 25, 30 vjetë. E, më bja, bja. Jo, s'ta vejnë ajo fare, se të qia motrë me të mirat e mia, më Kur jo. qia. Kam thënë, po, Ai truri po, ne- Ta tipa ndaj pse Kira pas me një këta gjithë legenda të që e mira belaj, se ti, valla. jo ti. Të betohem. Ta sa marrin pak ashtu vazhdoj fut në tjetër, ndaj njeh me në tjetër. 500 euro. Çka kam bërë pasurisha. Fillojnë e u rritën vesht. E të zotin. Njëjtën gjë më kam pasën të këtij tjetër. O abu, të shif deri për vitri abu, qa të marosh maroj, pastaj mrapa futi next gjithëve dhe mos i jep më rëndësi. Po pastaj ka numrin profesori pa të të vëllai atë. Ti je djalë me zemër guri. Okej, Dhe Eleni. pompa, i bona pra atje, o aver, i bona atje 100 pompa. Është njëri rio që qira do bëj vari karsë. Po bale, po është serioze, mbyllim live-in e hajde, dalim në privat. Po rrje, o ba, Po, po, nuk e di ku rrje, po, A kuptoti se qa kategorie që ka i ti, a di ke histori, merresh tani këtu. Ai qenë ka tipi ndjeshëm. Po ka me futet të shpulla për qefës, nuk e të bën gjë, ç'do të bësh vari kari. Daj, i ke vari ka. Po se nevoja fa bën bësh madhe ose vetë ka Pablo, për disa konta punë. Është robi për shpulla Kush fikse. është Pablo? Pablo është robi me joti po. Po ti je ti je babale, o Suri babale. Elisi. O babale. Ah. Nëse dolën 30 vjet burg, do me bëj emër me këta tani. Po qa emri do bëjmë edhe motrë qirin apo kot stresin Po, këtu robi. Ja po të nëse zemra Qa o, e për me, zot. po, po, me qa ta qia motrën, o vlla. Po vëlla, do bënë një shembull na kanë çak karnë hoç për zotin e vut. Aroni ka po 10 shembuj, 20 shembuj, prapë ja çaj garë, gjithë me çekic tani gati, po të jam gati. Ç'është bë? O e di, sa gjë fillon, s'ka gjë. Jo, jo. O, ndale Aroni ti. po bë jeta me çekic në dorë. Po A jo, ke vlla, pa jo, ka ndale videon? Shkojnë ata si që janë fiks për atë punë. E zemër guri. Qarë sot, O Parina. qarë sot, jo. Ejde, gjithë qarkullim janë. Parin mirë. Një vaj. Baba, mos më me shto, vlla, të kam thënë beton, para se vitit tjetër dhe me një, më që zemi, një që të faqë natë, mos ma fute dhe e fute. E mba men, shoferin e autobusit. Po, po, po. E mba men që të faqë, një natë që fute. Po, po. O vlla, i nuhas, ta, një unë një has, një sekund parë. Pa i futi këtu live, sa të shikoj me ta, unë e di. Dhe i prek këta me kostume kollore, ke dënimin të fish? O, shqyre, së ndari kërë. Ol, rëp ta ke rënë e njëri me kostume kollore. Asje. Për zotin e Allah, ka dënimin i kështysh. Po gjithë ka vazhdu me ushqime more. Ti e shiko dhe lëvizjet E pse të banë, ol, i nderuar, ju lutem me mos me Edhe, godis. edhe, edhe lëvizjet i bën si robot tani. Avash avash. Me Si replay. ta muajnë ol, sta me kostume kollore. I, i nderuar, ju lutem mos me godisni. Jo, këta me kostume kollare. Ah, janë shumë simpatike. Nga një duklar direkt thot, sa do, 50, 100.000, na, me i thot. O, për zotin ja bën kështu. Ju i nderuar, ju lutem mos me godisni. Kolqa. Edhe gojet ka i bë, ke pi bidon. I pash, i pash edhe. Do pim bidon, do pimi natë bidon bashkë, la, o ti, Fabio, live. I telefon do ta kena të fol me njëri tjetrin tu e pa, i telefon do jena live me foto. Si jemi tani, do me thënë. Si që jena tani, po me foto, edhe i telefon tjetër do ta kena të tu e pa. Do mos më thush hudhe, hudhes gurin më të madh është, se do na ditë fik. E, i ka një sekundë ku vitë, po, po. Mirë, vëlla, me gura të vegjël, o, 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 o Fabio. Angelo, me gura kështu të vegjël fare. Hip hop. Vazhdojnë talin tjerë, Po, që shia, mo. Pim si shpiko zaku, ata vizat, si ja motën, si, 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 si Fili Spike. O, Ruze, ta shin motën në të tre, për ne thu, për ne shatë. Mbylli këtë lojë, mbylli qapi. Ne të tre ta shin motën. Me paramendim, se jo kështu, si ti, si fisqim. Dim me paramendim. Ka iku babana. Oj, se thot njoni më zhgënjeve dhe ti dhe ti ti me pagure. Unë kam lënë ashashin dhe vllai qa pagure. Unë edhe, Unë edhe dikur. unë edhe ashashin që pisha e lash. Vetëm unë po shko kam parajsë. Ti do shkosh parajs ti, ja? Unë s'kam Me pikë, që- po shko. Nuk prano kush me çekiç në dorën parajs, do të atë. Allo, Ol, Po, më, si do shkoj ti jashtë unë me parajsës, të bro. të verë, Ua të po do gjithë shkoj të në dy motrën, metra ol, në se ka. Ol, ti du bro, tani ti kanë verët shqiptara. E pse bën me Udin? A erdhi? E kam marrë, bro, e kam marrë. Ku është? A ka në Spanjë? Jo, e kam ke lagje, tani po pres ta çoj çik automorati ti bëj dy gjona. A a i shtajtë o vllakë? Shumë i shtajtë. 8000 euro bor për 7000, Kush? 6500. Jo, jo, ky automorati thash Einstein. Ai Benzi që ka, që ka ky. Jo benzin, jo, za benzin, benzin kanë ngel Ka Gjermania. marrë Audi të vogël tani, kam Merë merë në emër tënd. po. e ka marrë Audi du. Shive që Audi du me marrë o Fabio, mungojnë dhe 2000 euro i shqipshara. Po bro. I kam dhonë, Po si i mungojnë edhe 2000. 4 i kam dhonë edhe 2000. Ah, okay. Shive Fabio. Hapi mikrofon. Hapi mikrofon. A, s'është i keq. Pa, e pa, si ky si vjetër. Kush ka me të peti? Vari kaj më maru punë. Të e kam pas kur kam qenë jashtë a unë. A është me timon këtë kune të kusho? Po është zoti këtë. Ka anglez. Ja, po që dhe është ka valla, ke seriozisht e? Gjashtë e 2008. Po, seriozisht e kemi jo? A? Seriozisht e kemi timon këtë? Që sa i bukur është? Ka bora në ju. Po, kujtova se kam ngelur mbrapa këtu në burg, po pas kam ngelur Olsi. O, sa është me timon këtë punet me të vërtet? A 5, a 5. 2008 është. Po i orë me këtë amanësh. Ah, okay. 2008 është. I orë 2010. Jo, s'ka jo, 2008 ose 2014. 2010, 2011. 2010, 2011. I 2008. E më se të lezetshme janë, për makinë dytë janë të mira. Por e vëlla, që të makinat vjetra më plaku. Për zotin nuk tradhtojnë o Fabio, beso më pasha familje. Nuk mund të marrësh Vëlla, unë duket makinën ta kem kështu vëlla, po mu vuna njëri nga mrapa, ti hiki flak për plasën me ndaj vend ne ta hedh. Të betohem më Fabio se dia beson po makinat që janë ato vite janë më të sigurta. Për zotin. Me tre thot njëri. Sigurta vëlla, të thonë. Vëlla, nuk është anglez, është gjerman vëlla. Të bëj shaka. Beso mua Fabio, nuk unë e marr një tjetër. Po makinat e vjetra këta të resë të pëlqen po. Lule o çun. Fabio, të reja të bëjnë pip pip çajn trapin, besom. Veç me dalë të U fut ata butonët atyre pipive dhe s'bëjnë më. U po me të 2015 se mrapa, veç për shef, shok se bojnë pip, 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 u, i, u, pip, pip. O brazer, po mirë më vllai se tani, o Fabio, o Fabio, edhe unë kam qef ta kem 2025, po s'kam lek, o shef. Nëse ti e do, të Në atentat me bërë fjalë. Çfarë atentati më shok, atentat me me hyp ke onin makinë. Jo, ky do me ik atentatit të shok. Unë du me ik atentatit të vllai. Me një vjedh më tha parkoj aty, me i garazh dhe dhe, kur një mje puna, shkoj për vetëm bateri. Po ç'punë kena ne me atentatet, ore fati, për le namë vlla. Po ne jena... Po me strategun. Për një sekund, pse të të rrish tiktokist? Po ç'punë e unë i kam fut TikTok-u për shokët, ç'punë kam unë me atentatet, o vllai, jo, Të të rrish tiktok? TikTok vllai, po s'po më ngre, s'po më vinë ca gjujt sa të mirë, po. O, o Fabi, unë e ulë sina me Lek Dukagjinin, ma mirë iku Leka se vdiq Leka. Po qa thu vllai, 3000 nafte do t'i fush edhe i stejgjën asaj, do t'i dhe edhe i palfrena të Po me mirë. naftë edhe me stejgjë. I shkërdhe mot dhe ndjek tokën. Po qa thu do t'i do t'ja do t'ja pret paketën. E nxjerr, e nxjerr tymin brapa si si fabrika Rubiku. Për zotin Fabian mia, 2006 deri në 2010 i ke makinë. Kam pasi, Ja, që kam të pasi makina, BMW, që të o bitë, Fabio, që kam të pasi bitë ka BMW, qenë, o ka Fabio, qenë kulmi i karrierës time, i kam pas gjitha. o Fabio, kam pasi BMW të seria 3 2011-ës, 3000 nafte. Për zotin, makinë më më e shpejtë që se di e vllai, a kupton? Fluturote është shok. E di ku ishte problemi, sa t'i fuste i pari, sa t'i fuste i dyti. Po t'i fuste i dyti asaj. Qa kishte që dyshe, dyshes, O vllai, ça të kishte, po ça dyshe, o vllai, motor X5 është shok, kaq makinë. Hajde, ja, vera, hajde, më bëqe në bo. O vlla, a jam unë burg që 15 vjetë e jeti? Se në Edhe unë sa kam dalë, tani s'kam pa më hajër. Veç më shpi kam një edhe unë TikTok. Po të pak të shikon me sytë të keqe vllai. Hec si Ti për po me para, pa më shok, ti thu, unë kur i shoh këtë në syt. Sa i shoh në syt, iki thë se s'du t'i shoh. O, haver, mirë që më kujtove. Kam fol me i qunë. E, ma me që po bësh i ma vetë ta që kërkoja një së teta unë. Po, Edhe më shkrujti, të kishte shok ty më ka lënë dhe numrin. Harrova fare me marrë në telefon, po kam qenë punë. Dhe jam shoku Nazarit, tha. Dhe, Po, duket se ma ka sjellë edhe mua i çuni, tha. e- bravo, jo, jo, atë nuk mbate punë, mos ishte 4, 4000 kubik që duhet 12. Po, Po kishte një kështu, një vërtet qështë. Një aut. Të 2013-ës. Dhe valla, ja, mirë që më kujtu, valla, se kam marrë djanë e ujë. Ka vllai im i vogël atë atë vënë. Kë? Atë Audin? Ja, i motor, i motor thot një unë shumë i bukur i motori që ke dalë fore. Ah, jo, më thash për më, tha që ka një... E ka vllai im i vogël atë. E ke numrin e atij djalit, po ka lënë, ta pusim çik. E po ashtu shke ta mor atë. Po është në gjendje të mirë, shke e mor direkt. Po po, be, po me dalë, qa po kusho? Po çe do të dalë, po do të dalë. Ky tani nishë do të dalë, po thot do dalë të ikë të rrinë mal, osha. Pse në mal? Nuk rri dot në qytet thot. Ka shumë zhurmë. Pip, pip. Ne e di si ma imagjinoj daljen e Fabës unë. Del nga burgu, shko mi mal meri vilë të madhe, bo burg vetë. Jo. Atë dhe për mërë për shpi. Në shën krejt, në shën. Ja, futeve i vit burg vetë, jerë, sa të qetësohet. E, e, në shën shumë zana, o, se ke pa, ku... Se dia ke pas bënë e burg shumë Fabio me dalë, në shën shumë. Po dha, E di çfarë ka ndodhur mu burgun e parë. unë dha, unë, unë, mu nuk, unë jam sigur, do me thënë nuk jam Ai në Fabio. në kontakt 24 orë me.